me prej orde kosovore, ko domonë futbolista që ko viktima mbranda familjes apo farefisit tyne, kështu që nuk do të ken atë dëshiren e madhe për me lunë një kampionat evropian. Edhe pse kishte me qene kundër ta në qose do të kishte lujtur në ndonjë shtet tjetër, sepse është një, që me thonë, një perspektiv shumë e madhe për këta futbolista tri. Të regojnë vlera, mirë po... A do të i kalojnë ata me këta arsyetimin që është një mundësi e mirë për ta? Po kjo më vare ketë, kënë vare dëmon për federatës, si do t'ja imponojnë këtë një futbolistave, a do t'ja thojnë dëmon kjo është vetëm sport, kështu që unë më ndoj që edhe këta e kam pregadit, dëmon gjdo futbolist që merë pjesë aty, dëmon do t'ja thojnë që ka qenë vetëm sport, një lojgare, nuk duhet... Në gjitha të e kemi po kuët e fundit, ka pot shumë futbolista nga Kosova të cilët e kanë zgjedhë Shqipërinë në të gjitha grupëmuëshat dhe po mendej që kjo vendimi fundit nga Federata e Futbolit të Shqipërisë do të jeti dëmshumë, si domës për Federatën e Futbolit të Shqipërisë. Do të jeti dëmshumë sepse mendej që futbolista nga Kosova e kanë parë që interesi në mon kryesur dhe i vetëm i Shqipërisë është aj sportiv. Atyre i interesën vetëm apo përfitojnë nga futbolistët tonë aspektin sportiv dhe nuk ju interesën as paka e nga Kosovë apo nga Shqipëria. Përfundit që është momenti fundit që futbolistët tonë ta zgjedhin përfaqësuesin e Kosovës, kombëtarën e Kosovës, dhe ju kombëtare tjera. A mundet të dështoj si organizim? Sëpse nuk kemi asgjë kundër shtetit shqiptar, për kundër Federatës e Futbolit e Shqipërisë. Përfund, a mund të dështoj kë organizim, të anullohet si bashkëpunim, dhe a mund të ketë penalti nëse tërhiqet Federata Shqiptare nga organizimi Euro-21? Organizimi nuk besoj që mund të dështoj, ndoshta mund të marrë vetëm njëra për i shtetit, për shamun nëse... Nëse ka, si që po flitet protesta dhe mund të ketë reagimet e ashpra nga tifozët kuqezit, me nejtë reagimet e ashpra nga tifozët kuqezit e cilet janë nga Kosovë, ose nga Shqipëria nuk është Shqipres shumë reagime, ndoshta mund të bëj që të anullojnë këtë organizim Federata e Futbolit e Shqipëris, por thash duke i par ambicjet e presidentit Federatës e Futbolit e Shqipëris, ambicjet e ditë më dha janë të bëhet kërëtore vejpas, dhe votat do t'i ketë nga venës slave, nëse bëhet kjo organizim, unë me ndëj që nuk do të anullohet përshkak që duka e ka dhe në beshtetjen e madhe edhe nga kryeministri Edi Rama. Shkur, trajner, a duhet me gjithë kundërshtit që qytetarët, qoftë të Kosovës, qoftë Shqipërisë, qoftë trojeve të tjera ku jeton komuniteti shqiptar, të kenë kujdes mos të nxisin tensione përshkak këti rasti? Po, do tjetë e vështirë, do më onë, sëpse... është e cekë edhe më herë, do më në jenë shumë të revoltumë. Të e di, do më në historinë e kalume që ka ndorë, do tjetë shumë e vështirë, mund të pritën edhe protesta, shumë, do më honë, do më honë është shumë e letë që... Me gjitha dhe mund të ketë protesta pasore? Po tash nuk e di, ma do të ketë pasora, do të ketë... Dëdhonshme.